Punimet plagjator të zvendës rektorit të Universitetit të Tiranës, Bernard Dosti, jenë përdorur nga qeveria në programin e diasporës. Ky është denoncimi radhës i studiuesi Taulant Muka, i cili sjellë sërish në vëmëndje skandalin që ka përfshirë drejtues të lartë të universiteteve. Një ndër artikut e fundit është ndër një artikull në bi imigracionit, është një artikull që ka materialet kopjuara të libra Amerikanë, po edhe të botimeve shqiptare. është për të ardhur kej, sëpse këto përpunime përdoren nga institucionet shtetërore. Në lupën e studiuesit kanë qënë edhe universitetet private. Si pas ti, doktoraturat e dhënan nga këto institucione nuk kanë element të kërkimit shkendësorë ka materiale plagjatur brënda uh, doktoraturës, uh, ka një munges të theksuar të aftësive uh, kërkimore, dhe se si një punë kërkimore duhet jetë, dhe uh, nga nga tjetër uh, duket që nuk ka formim shkencorë, personin që e ka u dhe hequr, personin në fjalë është dhe antar i Komisionit për Arsimin e Lartë dhe Kërkimin Shkencorë në Shqipëri. Më herët, denoncimet e mukës kanë quar në dorheqin e zvendës Ministrit Arsimit Ervin Demo, ndërsa nuk është marë ende asni masë në izvendës rektorit e dosti.